Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashkim. Urdhroni. Desa humaj që kohë nga kohë ime se desa të flasë dy fjallë. Pa? Sepse prekupimi i shumitë së qytetarëve është qëfar do të ndodhë qëtorën, qëfar do të ndodhë me zgjedhjet, a do të bënë zgjedhjet, a do nuk do të bënë zgjedhjet. Mi për ka një gjithkush që gjykon me mendje të ftohtë, pa partishmëri. Pa? Një ndër këto mendoj që janë të unë. Unë gjykoj se kjo proteste partijës demokratike bëtë vetëm për një arsye. E cila është arsye? Lulzim Bashës i mbaron mandati si kryetari partijës demokratike në Korik. Lulzim Basha po të futi në zgjedhje për doja ishte e pa pregaditur për të fituar zgjedhjen. Dhe e gjithë kjo proteste dhe shkipë të mash bëtë për të ruajtur karriken e Lulzim Bashës si kryetar i partijës demokratike. Nuk është se PD-ja po bën me të vërtet një protest për zgjedhjet lira e të ndershme në të etash, gjërat cilat janë bërë të tila që nuk i ha njëri. Tani, me mbështyrjen në zgjedhje, Partia Demokratike po jep një shans shumë të madh Partisë Socialiste, e cila do të jetë një forcë me 110 deputeta, rrezik me 120 deputeta, ku vdreqen me vesh, dhe instalohet një diktaturë, e cila është një gjë shumë e keqe për kohë se jemi në vitin 2017. Mirë po, opinioni publik do të sqarohet, e shumë njerëz do të marrë këtë detyrë mbi vete, intelektual, ose njerëz të cilët janë në gjendje që të komunikojnë nëpërmjet medjave, për një bërë qartë popullë shqiptarë, o popullë shqiptarë, sa budaleqe dhe krime bëhen me emrin tënë, gjithë gjë bëhet me emrin popullit, as kush nuk ka drejt të flasë me emrin popullit, nuk e profesor popullit, as e Dirama, as Lulbasha dhe as një, o popull i shkret, në qovë se për shkosh me 18 qërshor në votime, voto atje ku do ti të votosh, mundësish votoni këto partit e reje që kanë dalë, ti provojme dhe një herë shto, votoni dhe atë LSI, sepse si duket me dashje apo pa dashje, edhe ajo, po duket sikur do të neutralizoj problemet. Pa, unë ju falenderoj që sillni mendimet tuaja, kemi mbritur kështu në hapësirën dedikuar të rësisht problematikave të jetës qytetare. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashkim. Urdhroni. Të falenderoj për emisionin dhe jam kundër zitje së dhunës dhe destabilizimit të partijës demokratike që i bënë Shqipërisë. Po, këte e thate dhe para 2-3 ditësh. Po, partijës demokratike... Po, t'i lanë hapsirë të tjerëve në që se nuk keni në i gjëtëre? Jo, zote Bashkim, tani... Jo, po, tani nuk do flisi për ditë vetëm ju, kërkoj mirë kuptimin tuaj dhe të gjithë atyre që marim për ditë. Jo, më largë se sa dje ju folët a për dje në Mosgaboj, dhe t'i lëm hapësirë dhe të tjerëve, të marim atere kur kemi gjëra të reja. Nuk është kjo emision thjesht për të shprehur bindjet individuale partijake të njërit apo tjetrit me ditë pas dite. Le të sjellim sa më shumë problematika, le të sjellim sa më shumë zëra qytetarësh me problematika nga më të ndryshmet, me opinione nga më të ndryshmet. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo? Urdhroni, ju lutem. Alo, ka mundësi... Po, urdhroni, flisni, jemi drejt për drejt me publikun. Ju lutem, flisni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mos dëgjoni vetëm televizor, se vetëm ngatrohemi. Flisni. Atëre, më thotë dhe të unë jetë një kinë jetë, është politika, është një diçka që politikanët mund të të gjëshëtë një gjërës, të gjëshëtë një. Po të shikaj një kohë, edhe kohë në të ishtë, i pa... Të gjykoj për politikën, po, urdroni, flisni. I kupto gjë. Dhe dëshën e thamë në dy fjallë. Lëndajtës të gjithë të gjitha tendencëve partijake, pa? Popli të gjithi atë që donë, dhe të dy partit të loja, ne kemi parë. Po, tani ka o kohë që Edi Rama në i pushtuar që e bërë në Kavajën. Ka pravojë, që ka pitojë, që... Dhe,
Ti qetësojnë gjendjen që është në kaos. Ka ikishin, peshën e tonë. Faleminderit. Faleminderit që atë që kishit e sotët në emisionin tonë. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni, ulni zërin e televizorit që ose doni të bëmi bisedë normale. Po flisni. A, po që bëhet më bëti me dhe gazetat? A, sigur, atë gazetën 55 të i lexoj komplet. Të gjitha që ka në faqen e parë gazetat i lexoj dhe pa dallimin. A, da tia të do, e ke mu qimë duke se e demokrat në tia? Tani, për këto more, për këto do hargjosh kohën. Vazhdoj me të tjere dhe atërë që kanë diçka të mëndshur për të sjellë në emisionin tonë. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Respekt për ju, emisionin tuaj, që ne lejon të themi në emisionin tuaj, pa marrë sa merrem për bazë po që themi ne. Urdroni. Në lidhje me politikën, sepse politika po na çon ditë. Po na çon ditë te popull të shumë vuajtur. Shoh disa lëvizje të deputetëve sa një nga partia sanë tjetër sa lartë sa poshtë edhe delë të kuptohet tu që këta deputet thjesht dhe vetëm për intereset e tyre jo për këtë popull të shumëvojtur si që është rasi me cila dodet nga PD-ja dhe PD-juja kjo është thjesht për intereset vetat e para e dyta me të gjon e të gjoj e flisni e dyta në vitet 90 partijet demokratike bëni luft për lurëzimin e demokracisë, ndërsa partije punës për mbrojtje të diktaturës. Sot pra, pa në fëri politike të flasim me realizëm, partije demokratika apo e djetëta shqiptare lufton për të samastënu demokracie e që ta mbrojt demokracinë, ndërsa e majta partije socialiste si kur kërkon të instaluj diktaturën. Kjo është e pa pranushme. Po ky është këndvështrimi juaj. Do të PD-ja apo të PS-ja të çdo parti tjetër zëra të kundër. Zëra kundër duhet të ketë domethënë të çdo parti mund të jetë domethënë ato probleme që nuk qëndrojnë. Por në dha rasti që dëgjova atë Merida Breun që kam respekt veçantë për atë figurë politike që domethënë më duk të përndërgjeshme. Jo se edhe palli që kanë dalë kundër gjoja Eduard Selami. Nuk përnes për Eduard Selami, sepse Eduard Selami për mua nuk ka kontribuar si ditë në Partinë Demokratike, për kundra zi mund të them që ka qenë si emigrant. Por zërat kundër si pas me, gjithmonë si pas me, mendimi tim. Pa? Jo vetëm nga Partia Demokratike. Po të dash zërat kundër, gjithë të zërat kundër. Kundër Partisë Demokratike. Pra duhen dëgjuar zërat kundër, thënë jo. Po, zërat kundër. Dhe nuk duhen anatemuar, po. Unë ju falenderoj që sini dhe ju mendimet tuaja, tani të më duke se përbëjmë vetëm biseda për politikën, duke shpalosur bindjet e njërit apo tjetrit, dhe duke bërë në fillim një vërejtje, duke thënë që jemi pa partipri, pa anshmëri partijake, por do t'i lutem militantve që të rrënë pak një anë dhe të vinë këtu gjykimet qytetare. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Lidhë me situatën e tanishme, duhet të shprej mendimin tim. Po, si qytetar, apo si... apo me një pjesë në grupin politik? Si qytetar. Flisni. Unë mendoj se popullë shqiptar për momentin është një rrugë pa krye. Pse mendoni që është në rrugë pa krye? Po, situata e menaxhimit të problemeve të madhore që ka vendi është në gjendje mirëgullë për mendimin tim. Si mendoni që duhet dalë nga kjo mjergull? Po, mendimi im është që populli duhet jetë në nivelin e dur, të ngjitë një shka më lartë në ndërgjegjen qytetare, dhe të mos rendi në basë këtyre politikanëve batakqi, që shikojnë vetëm interesat e veta dhe nuk kujtohen njëherë për këta dhjem të rinjë, për këta rinjë, që në moshën më të bukur të jetës tyre, për të kryuar të ardhmen e tyre, nuk kanë asë një perspektivë, dhe pothuaj se në të gjitha rastet, jetën e tyre e shikojnë jashtë vendit.
Pa një ndërgjegjësim qytetar, ne po përjetojmë. Një ndërgjegjësim qytetar në gjykimin ndaj politikës, ju mendoni që do të ishte rruga e shpëtimit? Patjetër. Po dhe unë ju falenderoj që sillni dhe ju mendimin tuaj. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Përshëndetje. Po. Kush jeni? Flisni, ju lutem, ju morët. Po, me njësë 24? Po, publiku po dëgjon dhe këtë bisedë që bëjmë. Flisni. Po, faleminderit shumë. Flisni. Për punën e këtyre partive, të mora. Po. Unë kisha një mendim tjetër, se të flasim të nga Mallakastra. Po, flisni. Mu të jati, mu të biri, mu të rikje beri tanë. Po vjen nuk. Të kishe gjetur një fjalor sik më të përshtatshëm apo jo? Të më falësh po po them. Po, urdhroni. Ja të gjithë po them që të gjithë ata vojnë për karriket e tyre. Po kaq kishit. Po kaq kisha. Unë falmeroj, po më falësh tash për. Po, sigurisht. Po vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirë më ngjesë. Urdhroni. Doja të ngrija një problem. Pa? Kam nëfen që punon në aeroport, në këto të si siguris, të shëqëris, i CTS. Pa? Mirë po, një problem për ato, si zotë bashkime, është që ato paguen shumë pak. Marim 370.000 lek, ku shëqëria i ka dhe një kotë më të madhe. Mirë po, si shduket vidhet nga vetë shqiptarët aty brenda që organizojnë punën. Mendo, ato bëjnë turnet e natës, të bëj 15 ditë dhe merë 2.000 lek të vjetra për turnë natë. Nuk e di, kjo është skandaloze. Po kontratat, përse i kanë firmosur? Kontratat i kanë firmosur pa këto voj kushtesh, se ja kanë bërë edhe ato manovrën e tyre. Mi po, ata për kalimtar marin 4 euro. Mendo se sa mira kalimtar kalojnë aty në ditë dhe sa paguen këta. Janë shumë të diskriminuar dhe dihet që vidhen vetëm nga shqiptarët aty brenda. Prandaj nuk e di kush e ka këtë në dorë, a SHKB-a, kontrolli brendshëm, nuk e di çfarë, e ti shikoj një çik, se ropaten dhe sfiliten për një rrogë qesharake. Kur ato shoqëria majnet, po them që janë nga këta shqiptarët të brenda që vjetën. Po unë ju falenderoj që sillni këtë denoncim në ekranin tonë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Njuzit të katër? Po, urdhroni, ju lutem, flisni. Alo, përshëndetje. Po? Mirëmëngjesi. Atëherë për situatën aktuale politike? Po? Atëherë, u mendoj se kjo qeveri dhe me thonë që ka kënë pushtet, unë telefonoj nga Shkodra. Po? Ka qenë qeveri e dështume, ashtyja. Premtoj shumë vëme punet dhe nuk futi asë njën punë, vetëm futi të vetë, hapi drogen, hapi krimi në organizumë. Po, ka që kishit? Vazhdoj me të tjerët atëre. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjesi. Urdhroni, lutem, flisni. Mirë mëngjesi, zëndi e hota. Po, flisni. Ka më të përnëntohëm anonim. Po? Unë jam një bashkëdhëtar nga jashtëtetit. Po? Kam ardhë tu, kam krijuar shoqërinë time, partinë e refugjatëve. Po? Dhe bashkë me intelektualët shqiptarë, do të urdhëroja të gjithë popullin shqiptarë, dhe gjithë popullin shqiptarë, të bojkotoj zgjedhjet në mënyrë kategoritike. Pse duhet bojkotuar? Kjo është banane republikë. Ne, parti që do të vinë tashti për tashti, ne do vinë në fuqi vetëm, po të deklaroni vetëm tonë, vetëm në qofë se këto zgjedhje do bojkotohen nga popullin shqiptar. Do të vinë kushtetutën që Përri Saliu me nanën, do të djegim në sheshin Skënderbeu. Do të vinë kushtetuta e Hollandës, që liria dhe veprimi i popullit të jetë europian dhe jo nigerian. Do të ngrenë sistemin e sindikatave të pavarura, sindikata ku të protestohet, ku të denoncohet, jo sindikatat e partive. Po, më falë, po sindikatat nuk ngrejnë partit, e? Jo, pra, këto janë sindikata që janë në Shqipëri, janë sindikatat e partive.
Ne do të... Po ju ne që thoni, ju thoni si përfaqësues i partisë refugjatë, i partia. Atëherë edhe ju një parti jeni, si do të ngrini sindikatat ju? Ne nuk do të ngrini sindikatat, ne do të japim legitimiteti me kushtetutë, ka? Në Holland, që sindikatat të jetë pavarur, jo me parti, si janë këtu në Shqipëri. Qartë. Kjo është kuptimi. Dhe populli, duke vënë se këtu flitet se Shqipëria është droga, Shqipëria është kjo, po shikon në Holland, shikon çfarë bëhet në Holland, ku në mes Amsterdamit ke drogën të lirë. Çfarë bën Shqipëri këto gazetarë italianë, këto që shkruajnë këto mashtruesi, këto gjithë hipokritët evropianë, sepse nuk, ne nuk kemi qeveri, se po të kishim një kushtetutë që tamam evropiane ose shqiptariane, atëherë nuk do të kishte tashmë nga bota. Atëherë do të ishim ne evropianë. Atëherë do t'i dishim një dhe Evropës për para ligjit. Por me një kushtetut që bëni nano me Saliun, ajo kushtetut është vetëm e bananës republikë. Dhe ajo duhet djekë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni mendimet tuaja. Kemi dhe disa minuta të tjera për të shfrytëzuar në ditën e sotme. Me urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jo, bashkë, më disa të bëhe një sugjerim. Po? Është e drejtë që njerëzit janë tërë shumë, dhe më thënë, kam përkësit politike të veta, po kur dhe gjënë më gazetarët që dhejnë analizat ju dhe tonë që Edi Rama ose Luli Dimbasha është një njeri që punon për këtë vend, nga vjen keqë dhe nësë popull. Më marë shkaz nga analistja zota ajo Basha, Anila Basha. Veri një analizë 8% Nëse ajo ka mendimin e vetë, pastaj ne mund të gjykojmë në mënyrën tonë, se cili, apo jo. Pra ndaj, letë mos meremi me mendimin e tjetërit, po letëtejmë mendimin tonë. Urdroni, cili është mendimi juaj? Mirë, falenderoj. Po cili është mendimi juaj dhe për çfarë problemi? Është larguar qytetari, por ne mund të replikojmë dhe duke sjell replika më e mirë, është duke sjell duke nëpërmjet pohimit, duke sjell atë që mendojmë vetë, ndryshe nga ai tjetri që nuk na pëlqen. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem. Po, mi vjeshi. Flisni. O, sa që e bukur se ka balinë. Urdhroni, jemi drejt për drejt me publikun. Urdroni ju lutem. Si media se jeni mafiosë dhe ju si media origjinal si shteti. Pse e keni këtë mendim? Ju më shtesni me, ju më shtesni gjithmonë shtetin. Jo, s'është e vërtetë. S'është e vërtetë. Në News 24 në emisionin Koha për të zgjuar mbi shtetet qytetare. Urdroni. Po flas për këtë emision. Po flas për këtë, po flas si media të gjithë. Ja, po kur themi të gjithë kemi thënë askush. Apo ja. Tani do blesh flas. Jo, po flasim konkretisht, se kur themi të gjithë kemi thënë askush. Mirë, okej, unë të një shqyqy se ka pa linje. Urdroni, flisni. Mafjën e shtetit shqiptar, bashkëpunim me politikanët, to? Që veprojnë vetëm për krizët e tragedi që për nëzën në përbotë, edhe në Shqipëri. Edhe këto i shkakton vetëm ambasada gjermane në bashkëpunim me popullin me shtetit shqiptar. Vjetë turp, Gjermanis, një, shtetit shqiptar 2 dhe ambasadet gjermane këtu në Tiranë 3. Japun me faktet gjitha se si bashkëpunon ambasada gjermane me shtetin shqiptar dhe me shtetin gjerman. Për çfarë keni fjalën? Çfarë bashkëpunimi? Për të gjitha tragjedit, për të gjitha tragjedit, më vjen. Për të gjitha tragjedit, për çfarë? Për të gjitha tragjedit që kanë ndodhur në përbotë, nga 2001 deri në ditën e sotme. Në përbotë ka për është i përzier shteti shqiptar për tragjedit në botë? Në një shumë bukur ambasadë gjermane thui, kush është ky djalë që nuk ka nevojë me thonë emrin fare? S'ka nevojë se nuk më pyet fare ambasadë gjermane se çfarë thotë. Ambasadë gjermane është aktori numër 1 bashkëpunimi me shtetin shqiptar. Për gjithë ato që janë. Pse pikërisht? Po pse pikërisht e pas keni me ambasadën gjermane? Jam kurioztar kot. A pra atëre i vjerit turk. Sa ambasadë që nga padrejtësitë që torni. Një është bërë në një padrejsi personale juve? I bërë pa tjetër, ka 17 vjetë. Edhe prej kësaj juve mendoni që gjithë të fatkesi botërore vim prej kësaj? I ka po ekstra ambasada gjermane. Qartë, qartë. I ka po ekstra ambasada gjermane dhe shteti, të shti këtu, se këto që ka nërë në Paris dhe në Bruxelles, i ka po ekstra shteti gjermane. Po, unë ju falenderoj që dhe ju sill një mendimin tuaj. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes.
Urdroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do arsyesë me zotin bashkë? Bashk po flasim, hyni drejtë në temë. Unë jam një banore e Tiranës. Po. Dhe kam shtëpinë afër shkollës Çajopi. Po. Kemi sa fëmijë të vegjël aty që kur duan të lodhin mazditë, rojës i japin nga 200 lek ose 300 lek. Është e drejtë kjo apo jo? Si, lozin të obori shkollës? Rojës e shkollës. Lozin të obori shkollës? Për të lozur, po si dhe 2 ose 300 lek. Jathe një denoncim, një interesant që vjen me zërin e qytetare. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni, minutat kalojnë. Përshëndetje, Bashkim. Përshëndetje. Nga Belshi, Elbasan, Gjusla. Nga Belshi, flisni ju lutem. Tani përsaj për kësa krizës politike. Po? Mendimi i mëshky. Tani, opozita ka shumë të vrejtë për të stonë. Po protestat do t'ishe bërë më përpara. E thëmë të ndërruar Bashkim, sepse femeli demokracisë modern në Shqipëri e shqipëri elektronikë. Para tre ditës u bënë zgjedhje në Francë, por dy ora dhe do të rezultati. U se këtu, edhe se kur të bëjë vati në tatë mëgjesorë, bënë zgjedhje, ku ka nuk bëjë rezultati. Paraj, në këtë dërejtje, ku pa e ka kalëndish klasa politike, vetë vetën e saj, ta? Unë mendoj se ka vetët i zgjedhje ka. Cila është zgjedhja që me nërja? Demokratia, ju shpeshere e kene së përvecje, demokratia pjesë mbavit. Po? Por, unë them që duhet respektu edhe përkurs. Pra, duhet ndryshoj forma e demokratisë në Shqipëri. Në një tret i konstitutës e thot vetë, që sovraniteti i takon popullit. Po? Popullit është të nështë në përmjet përfaqësuzve, ose drejtë të drejtë. Atere, ka vajtë, këtë demokratia dhe për vetëm. Pra, ju me ndoni që jemi në fazën që duhet demokratia drejtë për drejtë. Pa, të edhe më zëti bashkim. Ma zhjen kejt që kjo ndoshta mund tjetë një shkëmër ka ike, do këta ka nga pu një të shorëm që nuk manë më ujtë i lati. Se kështu e bënë këta komi në zjedhore. Kje ka të mbisën e këtë shorë. Po, unë... Falimderit, unë ju falendroj dhe juve që simin dhe ju mendimin tuaj. Kemi dhe pak sekonda nga koha e planifikuar që nuk besoj se bëjmë do të një biset të plot. Pra ndaj, eftër regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.